Renis Gjoka është në këto momente me mua. Mirë mëngjes, Renis. Mirë mëngjes. Renis, si e ti? E, ku e ti tu, ona? Zdilti. Unë e, jam live, po më dikin njerëzit nga shtëpia. Vetëm ti dukesh. Renis. Gjasi ku po flasë me vetën, si idiot. Jo, ku varet se ku jenë këto momente? Po ti kujtohet se do isha në shtëpi, në zbita po shpallatit dhe do rejasht. Nuk na e tregon shtëpina, po jo? Po jo, me jo, se ishe rëmuj. Varet se kë ka lënë në shtëpi Renis Gjoka në këto momente, pam një lajmë të një nga suplementet e përjavshme, fliste për një lidhje historike të ndën që ishte zbuluar nga ta, është e vërtet? Si fole, sigur, është zbulu në fosil. Lidhje historike zbuluar së fundi. Po pra. Është po është vërtet, më po unë jam shumë kështu i pandjeshëm ndaj këtyre nuk siç myrin vesh ndoli, kjo është nuk është. E kuptoj, uroj që e dashur jote mos ta dëgjoj këtë deklaratë, nuk e di, kemi ndonjë problem me lidhjen me Renis Gjok, në Renis Gjok në këtë momente. E kemi Renisin sërish, ta orë. Renis, mos lëviz shumë se na ikën në pak interneti dhe njerëzit nuk të ndjekin dot. Jo, po i ra i shoku i telefonit, për ne. Si iqë t'ju? Kush ishte a i shoku që i ra telefonit në orën? Shoku ishte e Glen Leknori, aktori. E Glen Leknori, i t'mershmi e Glen Leknori, postimet a... Postimet ati në Instagram janë pjesë e manualit se si mos ta përdorësh Instagramin. I që ki bo? Mirë shumë, ajo bluzja është e Milanit? E Milanit është... Pse? Kemi qik nostalgji dhe një që kam ble Amerikanës, shofim se mos do shofim Milanin e lefdishëm si diku. Rëndësi ka që ikën kinezët, njëtën që urojnë gjithë tifozët e Interit. Pix. Renis, superstar eci në mënyrë super. Unë kam dëgjuar që do kemi dhe një gjithë re brenda verës? Po, ishte plan të fakt me nëzirë në gusht, po dështyjet për shtator. Nuk është një shtyrje madhe, thjeshtë në 2-3 jatë, po me qenë korekt, si të thush. Ta? Edhe pas të e në dhjetor tjetër. Okej, një mrekulli, qëfar këngë është, qa për të bëtë fjallë? Qa do kemi nga Renisi? Po, ke popi është kjo kënga, kënga që vjen të animi, fjallë. Kurse ajo që presë të nëzirë të publikoj në dhjetorë. Në fund viti? Kam dëshirë që tjeti që më ashpër, mund tjetë hard rock ose rock. Të shofin, dhe më thënë. E kuptoj. Kompozimi është bërë, të shofin varët që orkestrimi do... Do vendosit është. Duket her pas here, sidomos kur flitet për preferencat muzikore të shqiptarëve, sikur nuk përmendet asnjëherë rocku, hard rocku, por sa herë që shfaqen Xhaxhaj dhe Nipi Gjoka apo edhe personazhe të tjerë të rockut si Gent Bushpepa e tjerë, prap publiku menjëherë i përqafon prodhimet e tyre. Si e gjykon ti këtë çështje të shijeve të tregut? Dhe cilës... Unë mendoj që publiku jonë e do rockun, ose më sakt, leta përkufizojmë e do muzikën e mirë, dhe rocku bën pjesë ato rryma që tyjnë ke rryma dhe elitare, normalisht pash me popin edhe shumë rryma tjera, dhe publiku shqiptarë është mësuar në këtë muzikë prej shumë vitesh, do të krasim edhe që para viteve 90, po u bëhe përsosur, do në se tush mas viteve 90, por vetëm problemi, vetëm fatkesi që ka populli jonë është se nuk ka mundësi të dëgjojë, sepse radio, televizionet, ato media që kanë për detyrë që të lançojnë muzikën e mirë, ose të bëjnë propagandë muzikës mirë, ose gjës mirë më saktë, sepse nuk është vetëm halli muzikës, por edhe në për pusha tjera të artit, promovohen më shumë antivlerë dhe sa vlerë. Për shumë, kafeina... Se do, këtë gjë, nuk ka mundësi. Kafeina për shembull përpiqet të bëjë një punë, kafeina përpiqet të bëjë një punë shumë të mirë në këtë drejtim dhe tani kam një pyetje të thjeshtë për ty që do e rezervoj për pak më vonë përgjigjen. Na thuaj një këngë që ti mendon se publiku duhet ta dëgjojë në orën 9:30 të mëngjesit nëpërmjet këtij programi dhe do e vëmë pasi ta mbarojmë këtë bisedë bashkë. Sigurisht. Çfarë do lloj këngë? Mirë. Unë po jeni sigurt që do vjeni?
Po varet nëse ka në i gjë këshu ullët, se ti mund t'kesh në ide të shëtishme, po do përpishemi të avënd që të loj kënë këtë tjeta, ta premtoj. Je, në ratë parë e falimderit që, u lidhëm, për ftesën si tush, ja, për ftesën dhe për ftesën si tush. Nuk kam baruar, nuk kam baruar, po, ndërkohë këngën. Je, doja të thoja diçka tjetër që po, përveç falimderimit për pjesën e ftesës, doja të thoja falimderit që jeni nga të pakti që promovoni vlerat reale dhe është një super emision, kështu që urime edhe ty personalisht. Faleminderit, faleminderit. Ndërsa për sa i përket këngës, unë do kisha qejf që të vendoset një këngë e cila titullohet Your Lost Little Girl, po s'ka videoklip, çfarë thamë ti? Kush e këndon? Me Bokipin. Kush e këndon? Doors. The Doors. Dakor, ndërkohë është këngë e përshtatshme për mëngjes, mendon? Renisi duhet të ketë marrë prapë Glen Laknori që po e ndjek nëpërmjet kafeinës. Kësa e radhe kush ishte? Ermal Mamaqi? Ai vet ishte, ai nuk në qose më ndjek nga televizori, jam live, Gjako. Që mos i bëj më telefonin. Dakor, ndërkohë regjia po kërkon këngën edhe Dorsave dhe kemi gjetur të vëmë menjëherë pasi të mbaroj kjo intervistë një pyetje për çështjen e The Voice-it, pak më parë lexova një lajm. E Enca ishte shprehur shumë e zhgënjur nga eksperienca në The Voice që nuk e fitoi, rikujtonte atë humbje në karrierën e saj. Eksperienca jote si trajner i konkursit të zërave të rinj si ishte? Ishte më e bukur deri tani so far, si thon. So far, si thon ti. Po. Edhe vërtet që jemi ndjerë shumë mirë, eksperiencë shumë e bukur, sidomos kur punojmë ata fëmijë të vegjël, bëhet akoma më thjesht gjëja. Stafi ka qenë në lartësinë maksimale. Ne kemi kalu bukur me njëri-tjetrin, kemi pas as konflikte as gjë. Kishte edhe Sandri aty. Kishte edhe Stafi pa konfliktuar, kupton? Ne kemi Sandri si gjithmonë në lartësinë e dukur dhe ai. On top of his game. Një mrekulli. Por të kam parë që je i angazhuar edhe me festën e miqësisë këto kohë kam parë apo jo? Po. Ke qenë në disa koncerte që po realizojmë. Po. Deri tani janë bërë rreth 4-5 koncerte. Kemi dhe në rreth 15 tjera në përgjithë Shqipërinë, kështu që dohet një verë ngarkuar. Një eksperiencë e bukur sepse është sepse nuk është vetëm festa miqësisë, ka dhe aktivitete tjera, po vera gjithmonë kështu është. Lëvizje kur fillojnë pushimet publiku, pranë tyre do dhe muzik live. Artistët që t'ja rrisin akoma më shumë kënaqësinë pushimeve. Dhe një artist i Renis Gjoka, kur dhe ku do shkojmë pushime? Unë do ikë një 4 ditë një javën tjetër në Greqi, shpejt e shpejt. Po. Pastaj Zoti Egi Laknori më ka premtuar që sa të vi nga pushimet e Greqisë, sigurisht ditët që jam i angazhuar të shkojmë në Gram. Grama ishte një gjiri i Gramës, po. Një gji Matan, Matan Karaburunit, edhe Karaburuni që shef nga Italia. Po. Fix, ishte i papafur, kështu që një 2-3 ditë atje, pastaj prap nga funi gushtit me kismet nga Kroacia, po t'jemi gjallë. Po t'jesh gjallë, ndërkohë në Greqi do mbijetosh vetëm nëse di në një këngë greke. Di në një këngë greke, Renis Gjoka? Hiç fare. Fare s'ke dëgjuar asnjë? Nuk t'ka treguar Deviz Gjeram në një këngë greke? Se Devizin e kam edhe komshi. Po duhet me ulë njëherë, me tregu muzikë greqishtë, vëlla. Se duhet dishe greqisht, pastaj kënosh këngë greke. Së është e thënë, në shumicë e shqiptarëve nuk di anglisht, me gjithatë të thajnë në hip-hop, në rap, në rock anglisht. Apo jo? Se Olaçi Boys. Olaçi Boys, brezi i ri, ju miq dashur që jeni në 25 vjeç dhe po na ndiqni këto momente, bëhet fjalë për grupin Ace of Base dhe e vërteta e këngës është All That She Wants, por për 20 vite me radhë ne thonim Olaçi Boys is another baby. Ose jo, genci me valigjen. Pyetja e fundit, çfar bashkëtuesi është Renis Gjoka? Një rocker, si jetohet me një rocker? Një mrekulli, nuk e ke ide. Knejsi në vete. Jo, nuk e kam ide se baba im nuk është fare rocker, është kështu. Mundësisht për atë këngën e muzikës popullore, nuk po ja them titullin, po le të themi muzikë polifonike më shumë.
Kështu që nuk kam jetuar me rocker. Unë jam shumë korrekt plan, nuk mund t'ia përshtypen që mund të jem kështu si alla kat. Kam qenë dikur, kam qenë më i ri, po kur e bëj dhe atë hallakatin kur duhet, por kur duhet në mbledh veten e mbledh, kështu që nuk është problem fare me jetu më. Qartë, qartë, do me thënë ti larg qoftë në një punë shtëpie. Kam vetë disiplinë dhe vetë kontrol, me fjalë, kjo është ideja. Dgjoj, lajmi i ditës do jetë nëse ti më thua, nëse ditë të lash enët, hekurosësh edhe kështu gjërash, i bën si bën? Po, i bën më si bën. Nuk e di pse nuk e besova Renis. Bë. Apo gatuan? I bëj të gjitha, kur s'kam ç'a bëj. Për gatu s'di se kisha bëllë gatimin, se nuk e ka problem. Kurse enët me rrasë i laj, se i laj o mrokla, që se gjë e që bëshur. Hekurosin, hekurosat të gjonat e mi, dhe me thënë, me mlonë mu me i vend, me plasë në i lukta, ku të gjonë, me ngell vetëm, unë bjetoj prako edhe 100 vjetë tjera, kjo është ideja. E dëgjuat miq të dashur, ishte Renis Gjoka live në kafein. Faleminderit shumë Renis, të uroj një ditë sa më të mbarë dhe një verë të mrekullueshme. Faleminderit. I jom i modh. Ti je më i modh. Ishte Renis Gjoka miq të dashur live në kafein.